Aeroporti ndërkombëtar i Tiranës ka zgjeruar listën e destinacioneve duke shtuar edhe fluturimin më të ri drejt Zagrebit në Kroaci. Croatia Airlines ka kryer fluturimin e saj të parë në linjën Zagreb-Tiranë të premten. Në këtë inaugurim në aeroportin e Tiranës u mbajt një ceremoni mirëseardhje për pasagjerët e parë që mbërritën. Maria Pavic, drejtore e shitjeve në Croatia Airlines, tha se shtimi i kësaj linje kontribon në forcimin e marrëdhënieve mes dy vendeve. Kjo linjë direkt ajrore mes kryeqyteteve do të kontribuojë në forcimin e marrëdhënieve ekonomike dhe miqësore mes dy vendeve. Ambasadori i Shqipërisë në Kroaci, Riza Poda, renditi përfitimet e operimit të kësaj linje në investime, biznes dhe turizëm. Do të intensifikoj në maksimum bashkëpunimin ekonomik, investimet e ndërsjella, turizmin dhe rritjen e shkëmbimeve tregtare. Pier Vittorio Farabi, drejtor operacional i aeroportit, u shpreh se përveç hyrjeve të turistëve, linja ka ardhur në kohën e dur për Euro 2024. Nizja fluturimeve me Croatian Airlines në Tija është një shenjë sigurt se aeroporti është dhe do të mbetet tërheqës për të gjithë operatorët prestigjioz. Kjo linjë do të mbush një boshllëk të madh në rrjetin e linjave të Tijas, duke lidhur më në fund Tiranën dhe Zagrebin, pikërisht në kohë për Euro 2024. Croatia Airlines do të lidh Zagrebin dhe Tiranën drejt për drejt deri në mes të tetorit të këtij viti dy herë në javë të premteve dhe të dielave. Gjatë sezonit turistik, Croatia Airlines po planifikon të lidh Kroacinë me 28 destinacione ndërkombëtare ose 29 aeroporte europiane, duke kryer fluturime në 50 linja ndërkombëtare.